Elvis Plori do të ketë debutimin e tij të parë si trajneri vllaznis pas shkarkimit të Thomas Bërdarit, që këtë të shtunë në orën 13:45 në transfertën me Egnatian. Duke folur për mediat në prag të këtij ballafaçimi, ai cilësoi jo të leta këtë javë të mbetura, pasi vllaznia synon pjesëmarrjen në Europë. Normalisht janë gjitha ndeshjet e rëndësishme, por është edhe vetë rëndësia e objektivave që kemi pas fillimin e sezonit që e bën këtë ndeshje edhe më të rëndësishme. Besoj se edhe ju vetë kuptoni, tani më janë nda ekipet në dy pjesë, një pjesë e cila synon Europën dhe një pjesë e cila kërkon të qëndrojë në kategori. Është një ndryshim ku të gjitha ekipet luftojnë dhe sa është i bukur është edhe i vështirë kampionati tani në këtë moment. Po të mos ishte vështirë, do nuk do isha këtu. Pra po të ishin gjitha gjërat në rregull, them se do ishte ashtu siç ishte. Por e ka marrë përsipër Vllaznia ka qenë edhe momente më të tjera më të vështira se këtë moment. Dhe e ka marrë përsipër sepse besoi te kjo skuadër dhe them se isha njeriu më i afërt i skuadrës, duke kontaktuar shumë mirë edhe me sportistat dhe me gjithë stafin tim dhe me gjithë personat afër klubit. Pas ndryshimit bërë, them se edhe ato ishin dakord gjithë këto që përmenda më përpara që të vazhdojmë këtë gardë të mbetur deri në fundin e sezonit dhe të jemi të gjithë së bashku. Duke vlerësuar bashkëpunimin që ka patur në afro 2 vite me Bërdarić, tekniku Plori u ndalë edhe tek ndryshimet që do të ketë Vllaznia tashmë në drejtimin e tij. Përveç pjesës tekniko-taktike, them se duhet ndryshojmë në disa momente, në disa pjesë të cilat ne siç e dini edhe ju kemi diskutuar dhe më përpara kemi psu shumë gola të cilat ato gola na kanë ndikuar dhe në anën psikologjike. Duke kalu këtë pjesën tekniko-taktike, them se nga ana psikologjike lojtarët janë pak të vrarë, sepse ndryshimi nga viti tjetër, këtë sezon ishte një objektiv më madhor, që skuadra të dali kampion dhe me ndryshimet që bëme, pavarësisht se nuk eci ashtu siç duhet deri në këto momente, dhe them se kjo ka ndikuar shumë në anën psikologjike lojtarëve dhe aty duhet i prekim pak më tepër, duhet i ngrim më lart, duhet të jenë më entuziast që në momentin si bien përbyllje fillon loja dhe deri në marrimin e saj. Mungesat në këtë ndeshje nuk janë të pakta, por Plori beson tek elementi i ri që pranon se do t'i jap më shumë hapësira. E them publikisht se do jemi një mbështetje shumë e madhe për to, por gjithsesi ato duhet të rriten nga ana profesionale dhe duhet kemi shumë kujdes hedhin fushë të tyre, sepse ndodhin dhe probleme të tilla si duhet të gjej momentin dhe kohën e duhur, si nëse do na me fitu lojtar të ri duhet gjej momentin dhe kohën e duhur. Unë do jem një mbështetës i këtyre lojtarëve dhe shpresoj që ato të japin maksimumin që gjithë bashku gjej momentin dhe kohën e duhur si të marrim më të mirën prej tyre. Në fund e ka një mesazh për tifozërin Kuqe Blu. Është një moment e cila ne gjithë bashku duhet të shtëngojmë dhëmë, të harrojmë kalumen dhe të mendojmë sa më mirë se të marrim objektivin minimal të fundit në Kupat e Rozë dhe të sjellim Shkodrën dhe një trofe siç ishte Kupa Republikës. Vllaznia drejtohet nga dyshja Plori Miloti, që pritet të mbyllin këtë sezon futbolistik me objektive Europën, duke luftuar në kampionat dhe kompeticionin e Kupës së Shqipërisë.